Aftësia për t'ju përshtatur ndryshimeve është e vetmja mundësi për sukses. Krijimi në realitetit të ri duke sfiduar të pamundurën përmes punës tonë. Ne tani mburremi që jemi pjesë e botës së industrisë ku ndryshimet dhe inovacionet ndodhin përmes telit dhe hekurit. Forca jonë është shpejtësia dhe korreksia, ku standardet më të larta mbikëqyren nga ekspertët e industrisë. Në hap më të ardhmen. Që nga viti 1989. Ne jemi Ronifer Group.